Unë jam kundër pa tjetër vendimarjes kaq të fort në një moshë kaq të vogël dhe vendimarjes vetëm. Pra sigurisht unë një vajzë 16 vjeçare apo 15 vjeçare e cila për një arsye ose për një tjetër ka nevojë të bëjë abort, ama të ketë një prind afër. Ato që kanë prind, ato që s'kanë prind kanë një kujdestar ligjor. Pra është dikush përgjithë. Ne nuk kemi fëmijë 15 vjeçare në rrugë të madhe, e kanë një prind. Në mos janë pjesë e institucioneve. Pra është dikush që kujdeset për ta, të paktën deri në moshën 18 vjeçare, sepse ne kështu e kemi bazën ligjore. Deri në atë moshë ne i quajmë minoren. Përndryshe pastaj bëhen adult. Tani, ne pretendojmë që me anë të këtij ligji, t'i japim një vendimarrje kaq të fortë emocionale, po kaq të rënda dhe fizike, një vajze 16 vjeçare. Në një aspekt kjo është interpretuar nga ana e specialistëve, nga ana tjetër kjo mund të vlejë edhe si një terren që një vajzë 16 vjeçare në efektin e hormoneve, në efektin e pas stabilizimit të identitetit të vet, të marrë vendime thjesht në kokën e saj, sepse unë kam dhe këtë lloj hapësire. Dhe prandaj ne i mbrojmë adoleshentët. Do të thënë adoleshenca fillon diku rreth moshës 10-11 vjeç dhe përfundon diku rreth moshës 19-20 vjeç. Dhe kjo është një ecuri normale. Sa do ne të duam që ti shohim adoleshentët si të rritur, ata nuk janë të rritur. Pra ka një kurb maturie që është me anën psikologjike. Pra maturie kognitive, sepse ka një maturi që është maturi biologjike. Atë e tha doktori, është maturi kronologjike që ne rritemi sipas moshës. Por ama kemi maturi kognitive, që është shumë rëndësishme, dhe maturi sociale. Dhe maturi kognitive çfarë dua të them? Rritet aftësia menduese, arsyetuese dhe si rrjedhoi vendimarrëse e adoleshentit. Po nëse nuk e ka këtë maturi, si i lejmë në dorë një vendimarrje kaq të madhe, e cila është një aspekt vendimarrja, po dëmi që pson në këtë vendimarrje, sepse edhe një grua që mund të jetë 30 vjeç dhe bën abort, ka dëm. E kuptoj. Ka dëm psikologjik. Ne të dyja Suela kemi diskutuar gjithmonë për mentalitetin, kemi qenë pak javë më parë së bashku, duke diskutuar edhe për një fëmijë që u rrëmbye nga gjyshja, për shembull, duke folur për një mentalitet patriarkal dhe të gjitha problemet që ka ky vend. Në projekt ligj thuhet, ky informim nuk do të realizohet nëse e mitura ka arsye bindëse se njoftimi do ta çojë në rrezik të qartë të dhunës në familje, kërcënim, detyrim, keq trajtim, braktisje. Edhe unë këtu kam përgjigjen e parë që më erdhi natyrshëm kur e lexova ligjin. Kush është studimi që ka bërë shteti jon kohët e fundit dhe ka nxjerrë statistikë dhe ka thënë, nga mosha 13 deri në 16 vjeç janë bërë kaq aborte në 3 vitet e fundit dhe kaq vajza i është rrezikuar jeta nga prindit e tyre? Si e merr ti një masë ligjore, thjesht do ta kopjosh, sepse ka vende fqinje që e kanë këtë lloj modeli, pra ti nuk e parë nevojën e vajzave shqiptare. A ekziston kjo problematikë? A është i rrezikuar jeta? Unë nuk po them se ka në një prit të lumtur që vajza të bëjë abort. Unë këtë sigurisht mendoj që është e vështirë. Por, a kemi ne vajza që realisht ju është rrezikuar jeta? E para, e dyta, a ka ngritur shteti jonë akoma deri tani një mekanizëm suportues për të ndërmjetësuar marrëdhënien mes vajzës dhe prindit? Se tashin ne hymë në një mas tjetër që në fund fare çfarë po bëjmë? Po ndajmë përfundimisht vajzën nga prindi. Kjo është. Ndërkohë, absolutisht, unë besoj që ne duhet marrim masa për andaluese. Pra ne bëjmë ndërmjetësim edhe për një çift që ndahet divorc. Kemi ngritur tashi mekanizmin e ndërmjetësimit. Pa, kemi një ndërmjetësim për prindin dhe fëmijën, për të zbutur gjarkat mes tyre? A kemi një lloj mekanizmi që majmë në monitorim edhe prindin, po edhe sigurinë e cilësisë së jetës së vajzës? Pra mua më shqetëson fakti kryesor ishte që, dakord, ne duam të marrim ndërhyrje ligjore. Dhe ndërhyrje ligjore pse i marrim? Ose kemi evidentuar një problematik, ose do përshtasim konventa. Ose do kopjojmë keq ligjet e vendeve fqinje. Dhe e di pse e them keq, sepse edhe ato ligje nuk është se janë vërtetuar që kanë funksionuar mirë. Pra do të kanë bërë një moment presioni, një moment kaosi, po kjo nuk do të thotë që ne duhet t'i kopjojmë. Kjo do të thotë që ne duhet t'njohim me paralelitetin shqiptar. E dyta, ore sa është numri i aborteve realisht në këtë moshë, ti s'po kontrollon abortet ku të bëhen në Shqipëri, tani do më ndash mua dhe vajzën nga prindit për fare? Ndërkohë ti ke nevojë si shtet realisht të forcosh marrëdhënien e fëmijës e vajzës në këtë rast me një adult që është përgjegjës për të, të paktën deri në moshën 18 vjeçare. Pastaj le të kenë pavarësinë e tyre. Doktor. Atëherë, sipas të dhënave që kemi nga instati gjithsesi, sepse